Activating combat mode. What do you desire to do with the rest of your time on Earth? I uljer och lednat, para se me flajt. Se bashat here, jash dili po del. Një dis rosh me flajt, dola pak me hec. Kish marr malli me pa dili kar ma thej. Yeah. Kish marr malli me pa dili kar ma thej. Yeah, okay. Shkojnë. Dona mu qu ma shpesh erë tonë më njës. Dona mu qu ma shpesh erë tonë më njës. Dona mu qu ma shpesh erë tonë më njës. Jam të hustle hard dhe s'po ha as më njës. Dona mu qu ma shpesh erë tonë më njës. Dona mu qu ma shpesh erë tonë më njës. Dona mu qu ma shpesh erë tonë më njës. Jam të hustle hard dhe s'po ha as më njës. Qita gjenu në cornflex. Kishe vojt për mu kur shkova shka oj gjest. Kështu ka luket se po arroj që jena blest. Pse po silësh kishe smoj pa ty kur kepi bëj vet. Kështu hangru shqim kines kesh shumë djeks. Unë kam me hangru si kesh si s'kesh up next. Po shka me bo që jam. Kështu najt me plug me connect si .com. E nuk mundet kur kush pi rejthit em në mund ma fliq. Se unë kam qëllimet mira, we all tryna get rich. Nuk kam gjelozit, kisha pas, kisha shku në terapi. Nuk maj i natë se s'pedi, kush ka rjeti. Dona mu qu ma shpesh erë tonë më njës. Dona mu qu ma shpesh erë tonë më njës. Dona mu qu ma shpesh erë tonë më njës. Jam të hustle hard dhe s'po ha as më njës. Dona mu qu ma shpesh erë tonë më njës. Dona mu qu ma shpesh erë tonë më njës. Dona mu qu ma shpesh erë tonë më njës. Jam të hustle hard dhe s'po ha as më njës. Cyberpunks, albumi